shkojmë në Fier në këto momente, tek Valbona Davidi. Valbona, të përshëndes, ku është kryer falja namazit sot në Fier? Po pikërisht në xhamin e Fierit, këtu ku ndodhemi aktualisht, është kryer falja e namazit të Bajramit në Fier, në pjesët e ndara, kati i parë për burrat dhe pjesa e katit të dytë për gratë dhe vajzat dhe fëmijët. Është ashtu sikur se u tha në fakt, një situatë më ndryshe nga jo e vitit kaluar ku namazi Bajramit u zhvillua në kushtet e pandemisë, në kushtet e shtetërrethimit madje, pra kishte edhe vendosje të rregullave të jo vetëm të distancimit, por edhe televizjes, ndërkohë që ka patur realitetin rikthim në gjendjen e mëparshme sa i takon numrit të besimtarëve që oratorin për 6-7 çerek u krye falja e namazit në xhamin e Fierit. Por nga ana tjetër nuk ka patur organizime sepse vazhdojnë të mbeten ende disa rregulla në fuqi për shkak të pandemisë, pra përveç faktit se ka patur masivitet në faljen e namazit, nuk ka patur organizime të tjera siç kanë qenë që kanë qenë të përvitshme në fakt dhe që organizoheshin nga drejtues të xhamisë, nga klerik dhe në bashkëpunim me përfaqësues të pushtetit vendor në Fier ku organizoheshin mbledhje apo takime rreth orës 10, pra rreth në këtë orë që po flasim tani afërsisht, për të shkëmbyer urime me njëri tjetrin dhe për të dhënë mesazhe veçanërisht në ditë të tilla siç janë festat fetare për komunitetin. Nga ana tjetër janë zhvilluar pa ndërprerje le të themi dhe pa kufizime ato që quhen adhurime të intensifikuara gjatë muajit Ramazanit, ka patur iftar të përnatshëm të organizuar nga xhamia e Fierit, por me mbështetjen e biznesmenëve gjatë gjithë muajit Ramazanit dhe gjithashtu ka patur një numër të konsiderueshëm familjesh në nevojë që janë ndihmuar me ato që quhet sadaka vitri. Pra, është mbledhur një shumë e konsiderueshme e cila ishte për të gjitha agjëruesit, pra për gjithat ata që agjërojnë 3000 lekë të vjetra për personat që kanë në familje dhe të gjitha agjëruesit e japin këtë në formë bamirësie për të quajtur në një farë mënyrë agjërimin e tyre të vlefshëm. Dhe gjitha këto shuma janë mbledhur dhe janë përkthyer në ushqime dhe në ndihmë për familjet në nevojë. Pra kjo është pjesa e bamirësisë organizuar dhe të bërë publike. Por sigurisht dihet që në këtë muaj bamirësitë e fsheta janë ato që vlen më shumë, që bëhen nga besimtarët dhe që në fakt kjo nuk është kufizuar nga pandemia. Po Juri. Po, shumë interesante. Natyrisht që ambisat përgatiten për drekën e Bajramit sot, kryesisht festohet në përshtëpi në Fier, apo bën organizime ndryshe, qoftë edhe në për lokale. Festat fetare zakonisht kanë atë traditën në shtëpi, në familje, apo jo? Po. Po Juli, veçanërisht festa e Fitr Bajramit, e cila vjen pas një muaj të gjatë, sakrifice për gjithë ata që agjëruan. Dita e parë e Fitr Bajramit që është pikërisht sot është një gosti që organizohet në banesa, në shtëpi, kryesisht. Sigurisht që ka edhe nga ata që zgjedhin të bashkohen dhe të organizohen në dreka familjare me pjesëmarrje të familjarëve, por edhe që zgjedhin që të shkojnë nëpër lokale. Por kryesisht janë pikërisht familjet brenda për brenda, pra vetë familjet që organizojnë gostinë e sotme, dhe them gosti sepse është vërtet gosti në kuptimin që pas një muaji agjërim, dreka e sotme është e bollshme, sepse është pikërisht le të themi kremtimi i gjithë sakrificës, si gjithçka, një vetë përmbajtjeje, një vetë përmbajtje në të ushqyer dhe në nevoja të tjera. Kështu që sot dreka përfshin, duhet të theksojmë që një tradit popullore në fakt është që për Bajram duhet ketë baklava. Kështu që pjesa më e madhe e anvisave kanë bler ose kanë gatuar baklavan përveç gatimeve të tjera. Interesante edhe kjo. Ndërkohë Valbona, me sa ke komunikuar me besimtarët sot, ndjen më të qiruar për faktin që kushtet e pandemisë kanë ndryshuar, janë më të lirshëm për të lëvizur, për të shkuar, për të kryer ritet fetare? Po pa tjetër, në fakt të unë sot pash në xhami besimtarë të cilët përqafoheshin me njëri tjetrin, pasi u krye falja e namazit, që gjë që nuk ndodhi vitin e kaluar, pra nuk mund të jo të përqafoheshin, por nuk mund të afroheshin dhe falja u bë duke respektuar distancat. Sot të pati
se kemi parasysh se pjesa më e madhe e popullsisë është vaksinuar, një pjesë e mirë ka kaluar, Covidin, kështu që kemi të bëjmë me atë pjesën e imunitetit, kështu që barierat sot ranë, besimtarët në urimet e tyre sot edhe janë përqafuar me njëri tjetrin, edhe kanë shkëmbyer urime të ndërsjellta. Faleminderit Olmonat, falenderoj atëherë, gëzuar edhe për gjithë besimtarët e Fierit.